shkruan Andrew Roth. Kremlini e ka pritur vizitën e papritur të Joe Biden në Ukrainë me heshtje zyrtare, pasi analistët dhe ekspertët sugjeruan se udhëtimi historik i liderit amerikan ishte një kthese pandëshiruar për para fjalimit të Vladimir Putin dhe ngjarjeve të tjera shtetërore të planifikuara për të shënuar për vjetorin e pushtimit në shkallë të gjerë të Ukrainës. Udhëtimi i befasishëm i Biden në Ukrainë ka hedhur poshtë narrativën e Kremlinit se mbështetja e perëndimit për Ukrainën po paksohet, pas premtimit për 500 milion dollar të tjera ndihmë ushtarake dhe sanksioneve të reja që priten të aplikohen para fundit të javës. Putin do të vajë një fjalim për gjendjen e kombit në Asamblenë Federale të Rusisë më 21 shkurt. Në pritje Kremlini po planifikon të mbajë një koncert festiv në stadiumin Luzhniki në të njëjtën ditë dhe më pas të thrasë seancat të jashtëzakonshme të Dumës dhe Këshillit të Federatës të Mërkurën. Unë pres që nesër Putin mund tjetë jashtëzakonisht i ashpër me perëndimin në fjalimin e tij vjetor. Nuk do të doja të fantazoja për këtë, por ai mund të pezulloj ose të tërhiqet nga disa traktate. Ai mund të paraqesë situatën si një luftë midis perëndimit dhe Rusisë, tha Tatjana Stanojevaja, themeluesja e firmës së analizës politike Rë Politik. Ndonëse seancat legjislative priten të jenë thjesht formale, ato do të ishin gjithashtu të nevojshme nëse Kremlini planifikon të marrë ndonjë vendim të ri të politikës së jashtme. Një vit më parë, seancat e mbledhura me nxitim të legjislaturës autorizuan Putinin të përdorte forcën jashtëvendit disa ditë përpara se të niste sulmin e tij në agim kundër Kievit. Tani rruga e Kremlinit përpara është më e ndërlikuar pas një ofensive të pamas dimrore dhe pritshmërive që Ukraina po përgatitet për një kundërofensiv pranverore. Sipas Stanovaja, perspektiva e zymt për luftën është një nga arsyet pse Putin nuk ka gjasa të vizitoj frontin këtë javë. Unë nuk mendoj se ai do të shkojë, ai duhet të ketë një situatë shumë pozitive, më optimiste se sa është tani, dhe është gjithashtu një çështje sigurie, tha ajo. Kremlini nuk ofroi asnjë koment publik në lidhje me vizitën e Biden të hënën. Megjithse si shtëpia e bardh ashtu edhe ish-presidenti rus Dmitri Medvedev thanë se ekipi Biden kishte paralajmëruar Kremlinin me qëllim të dekonfliktit se ai po planifikonte të vizitonte Kievin. Udhëtimi i Biden pritet shihet në Kremlin si konfirmimi i fundit se Moska po lufton jo vetëm kundër Ukrainës, por kundër asaj që ajo e quan perëndimi kolektiv. Do të jetë për ta një tjetër provë se Washingtoni ka zgjedhur pamodyshje kampin e tij. Është një provë përçarjes totale me Rusin. Konfirmim se tani perëndimi vë bast për humbjen strategjike të Putinit, tha Stanovaja. Një opinionist politik sugjeroi se vizita ishte një fillim i mirë për fushatën e ri zgjedhjes së Biden. Televizioni rus transmetoi një numërim mbrapsht për fjalimin e Putinit, ndërsa një kanal i njohur në Telegram pro-Kremlinit shkruante se nuk do të kishte rrugëkthimi pasi presidenti rus të fliste të martën. Por komentues të tjerë rus pro-luftës në Telegram përdorën vizitën e Biden si një mundësi për të nisur një sulm të kujdesshëm ndaj Putinit për dështimin për të vizituar zonën e luftës. Shiko, ka dy gjyshër, njëri prej tyre është i moshuar, i ka të gjitha shenjat e Alzheimerit, shmendurisë dhe urinimit gjatë natës, e gjithë bota tallet me të. Gjyshi tjetër duket shumë mirë, flet mirë, mendon qartë dhe ka reputacionin e pranuar gjerësisht të një udhëheqësi të fortë dhe të guximshëm, por vetëm njëri ka ardhur në Kiev, ndërsa tjetri ende nuk ka shkuar në Donjetsk, shkroi Zastavni, një blogger rus pro luftës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.